Kuptoj. Lizan, rikthehemi pak tek policia e Kosovës, tek forca e sigurisë. Një vit më pas, do doja edhe nga ty ndryshimin në sjellje, në reagim të forcave policisë së Kosovës. Si ka ndikuar kjo ngjarje në këto institucione, në FSK, në polici? Themi, forca e sigurisë së Kosovës nuk ishte involvuar në pjesën e Banskës. Gjithsesi, një ngjarje që ka ndikuar dhe ka ndryshuar, ka lëvizur shumë gjëra në Kosovë. Po. Por që ishte gatshme të reagojë në rast se do kishte me u cenuar mandatet dhe misionet që ka tani me miratimin e 3 ligjit në 2019, ishte e gatshme të mbështesë mekanizmin e sigurisë vendore. Në rast se do kishte me hyrë forca të rregullt ushtarake të Serbisë në territorin e Kosovës, duke i asistuar dhe mbështetur edhe faktorin ndërkombëtar KFOR-in, sa i përket policisë së Kosovës, mund të themi se kanë një evaluim të jashtëzakonshëm në kontekstin profesional, sepse asnjëherë në asnjë rrethon gjatë periudhës 2021, tani më 2024, 3 vjet, nga shtatori 2020 ku ishin barikadat e para për reciprocitetin me targa dhe letër njoftime, deri te rasti i Banskës, pra sot në një vjetor në Banskës, policia ka mbajtur profesionalizmin, është avancuar tutje drejt elementeve shtetë formuese, pra madje duke e te kaluar edhe misionin e saj, sepse ishte angazhuar drejt për drejt në mbajtjen e teritorit të Kosovës nga elementi serb, por njëkohësisht gjatë kësaj periudhe kemi edhe një zhvillim strukturor, kuadrovik, ku policia e Kosovës kanë formuar edhe një si të reja të cilë do mbështesin policit e brezit kufitar, pra një forcët e ndërhyrës së shpejt, një forcë operacionale speciale e cila ka një element që do të vihet në funksion shumë shpejt, elementin e krijimit të gjendarmerisë së Kosovës, pra kjo celul apo kjo element i njësisë së policisë së Kosovës i formuar pas Banskës do të jetë traseja e krijimit të gjendarmerisë. Dhe kjo është edhe suksesi. Ai duhet gjendarmeria e Kosovës, Drizan, në këtë moment. Nuk do të quhet si terminologji gjendarmeria e Kosovës, po do të quhet si pa gjitha gjasa forcat speciale toksore, pra policisë së Kosovës, e cila ka ingerenca ushtarake, por që do tjetë monitoruar dhe administruar nga anë Ministrisë e Punëve të Brendshme, me gjenë se konturat e ndryshme edhe të këllë jojnë këtë gjendarmeri. Edhe termi gjendarmeri, pa dyshim, nuk ka është term që përshtatet Kosovë? Pa dyshim, ne nuk mund t'ja lemi karabiniera, po elementet të tjetë, sepse konturat e traktuar, por gjithë, si pa gjithë azosa, do tjetë mërtuar si forësa speciale. Pikrisht, dhe këtu mund të themi që është edhe evaluimi profesional kuadrovik dhe e arritura e ndryshimeve që kanë ndodhur pas sulmit të Banskës. Drizan, dua ta mbyll bisedën duke ndalur tek ajo çfarë pritet të ndodhë pas një ore në Luginë të Preshevës, një marshim për identitetin. Një koment për këtë marshim dhe çfarë duhet bërë më shumë, si nga Tirana, si nga Prishtina? Unë mendoj që Prishtina zyrtore, se përkesurësit se Luginës e Preshevës, Kosovës lindore, sepse historikisht në dimi rrjedhen dhe qështë që kanë dikuar drejndarës në kësoj pjesë nga pjesë e Kosovës, por në këtë situatë të turbulensave politike, të turbulensave geostrategike, unë mendoj që Kosova lindore do duhet i lihej Tiranës zyrtore, e cila ka dhe mandat kushtetusë për kujdeset për çdo shqiptar jashtë territorit të saj, pra jo vetëm për kosovaret e Kosovës lindore, pra për shqiptarët, jo vetëm për shqiptarët e Maqedonisë e Veriut, po edhe për shqiptarët e Kosovës, edhe shqiptarët në Malë të Zi, pra Tirana zyrtare do duhet ishte më këngulse në përcaktimin elementit kyç që është popullata, sepse aty ku është popullata, aty ka dhe ndikimet të ndryshimeve administrative komunale, qoftë në nivelin lokal apo në nivelin qendror. Dhe kjo aset që është popullata, pa dyshim do e forcante pozicionin shqiptarve në pjesën e rajonit Ballkanit Perëndimor, duke mos anashkaluar edhe çamet në pjesën e Greqisë. Pra Tirana do duhet ishte boshti i zhvillimeve të ndryshme. Kjo marshut ma shumë të gjason marshut e sfidave të të do e kemë përbal vetës
komunitetit shqiptar në Kosovën lindore, sepse është marrë një vendim tani më se do duhet ta përfundojnë shërbimin e detyrueshëm ushtarak në pjesën e Kosovës lindore, pra në përfshirjen e Veçit Bujanovc, dhe kjo do të ketë një afekt të drejtë po drejtë deri te shpërngulja masovike të të rive nga ajo hapësirë, pra është një spastrim etnik që Serbia bën përmes formave demokratike, duke i detyruar që në shej revoltë për të mos u bashkuar në shërbimin e detyrueshëm ushtarak, ata lëvizin në drejtim të Kosovës, dhe kjo është një fitore e Serbis, pra ne do duhet të ndryshojmë diskursin, pa për këtë gjithë do duhet e folë të ministri jashtëm i shtetit e shqiptar, pra që shqiptarët në pjesën e Kosovës lindore të jenë pjesë e strukturat të sigurisë, shtetit e Serbis, dhe kështu kalaja të mirët nga brenda, shtrirja e strukturave etnike shqiptare në strukturat politikore, ushtarake dhe inteligjencë serbe, do minimizonte ndikimet e mundshme dhe planet e tyre të cilët mund të vishin nga format të ndryshme të interesat të caktuar, sepse do kishin më diktuar nga elementi shqiptar, pra kjo do duhet të ishte strategjia e Tiranës, e mbështetur nga Prishtina, e